Më duket se jemi live. Jemi rikthyer në studio, në ndeshjen Bardhazi. Kuriozitetin për Ho Chi Minhin do ta shohë pastaj. Po. Një ndeshje fuqishme. Dhe kush e shkakton të ndeshje? Një mozaik provokativ, një mozaik mbi mozaik. Për këtë jemi mbledhur në studio sot. Marion Gorica, gazetar, faleminderit që jeni miku studios Bardhazi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën dhe për një temë e cila është sociale për aktualitetin. Elidon Aliti, number 1 në fushën estetikës, faleminderit që jeni me ne, edhe me kapele, edhe me revolucionin, me të gjitha gjërat. Në fakt revolucionin duhet ta bënte Ulon Bej Kalaja, faleminderit që jeni miku joni dashur prej YY, që na viti YY. 1874. Po. Dhe vjen për herë të parë në studion Bardhazi, ka On Seriani, ai është një studiues, unë do ta quaja një ideolog, praktikisht njëri që konservator, le ta quajmë në këtë një farë pikpamje, një mbrojtës i pikpamjeve të bukura që lidhen me fen, me gjëra të tjera, po do dalin vetë këto. Ditët e fundit është zhvilluar një debat shumë i madh se tani ne ka zënë vendin këto rrjetet sociale, aty zhvillohen sherrat më të mëdha. Ne në për studio na rrov, domethënë. Arena madhe. Lidhur me mozaikun. Ne jemi mësuar me atë pamjen klasike të asaj gruas burrnesh me kazmën, me pushkën, me flokët, dhe u bë një solidaritet për gratë që vuajnë nga kanceri i gjirit, dhe u shfaq ajo statuj pa flok. Tani, si e shikon një artist dhe një qytetar i thjesht? E shohin të dy njësoj? Se për këtë në fakt, ka diskutim kjo gjëja. Artet publike për jetë vërtetës kanë një rrezikshmëri dhe shumë të madhe. Pra artistin momentin pra është bërë mirë për syrin tënd tani apo është bërë keq? Se duhet marrë mendimin tënd njëherë si profesionist në panel. Para të jemi sinqert, nuk e pash konkretisht fare. Ja ta shfaqim edhe një herë, ja kujtë. Jo, a më the në syrin tim. Pra, ideja është që e keqja më e madhe në rrjetet sociale është që diskutojmë për vepra që nuk i shohin 360 gradë, pra që duhet i shohin atje. Po duke pas parasysh si do t'i rrotullohesh atij muzeu 360 gradë? Janë bërë debate shumë mëdha dhe për skulptura të cilat i gjykojnë nga fotot. Pra nga momenti që nuk është dëmtuar mozaiku, të gjitha ata që... Si nuk është dëmtuar? Nuk është dëmtuar mozaiku real. Si nuk është dëmtuar? Nuk është dëmtuar, nuk ka ndërhyrje atje fare, absolutisht. I është hequr vetëm boja që ka pasur të flokët, që ka ndodhur? Teknikisht e ka sqaruar dhe artistja, ka një distancë nga originali, pra është bërë një plak tjetër, një mbi vendosje, është imituar, dhe ajo që mua më bën përshtypje është që në fakt me gjitha këto sajt specifik ka debate, absolutisht, por mund të këshim bërë dhe me boj, akuarel, unë ashtu do të konceptoja, dhe nga shiu do të ikte boja dhe do të dilte pikërisht originalja, po kjo është çështje perceptimi dhe koncept. Aulom, se su bërë ana më e mirë e historisë? S'ka anë të mirë të historisë. Po pse s'ka anë të mirë? Cila është ana? Pse nuk e shikoni si një solidaritet për gratë që janë? Jo, nuk e shikoj si solidaritet. Pse? Unë me të thënë drejtën u habita se ne ishim duke protestu për familjen e dite, kur ishen shesh Skënderbej, dhe gjatë marrjes fjalës, kur hypa në podium, pash këtë gjë, domethënë aty, që ma vrau syrin edhe ju thash gjithë pranishmeve kthej kokën dhe shikoni që i ka ndodhur mozaikut në këtë rast. Është si të heqim kapelën Skënderbeut apo si? Me të thënë drejtën nuk kam ndonjë respekt për këtë gjë, në kuptimin e mozaikut, sepse, por faktikisht ajo është një kontekst historik, dhe të prishësh kontekstin historik, po pse quhet prishje dhe jo solidaritet, pra pse? Po pra do ta them unë. Unë gjykoj që kjo ishte një agjendë, domethënë, sepse ishte pikërisht kur u votu ligjin në parlament, disa ditë më vonë, u ndryshu dhe zonja kthehet në burr, praktikisht, me këtë lloj foto. Jo, më pse burr? Po më kështu e shikoj unë, dhe prandaj mendoj mesazh tjetër sepse ajo pikërisht nda 12 për shkak të kauzës dhe mesazhi që përcjell sepse një në 12 gra preken nga kanceri i gjirit dhe detyrimisht në rastin e informoheshim sepse ka pas një problematik. Ne nuk kemi informuar në lidhje me këtë situatë. Pjesa më masive, po patjetër, po ta mbaroj se unë fola domethënë ç'a ide ka. Lidhje me termin dhe me atë ç'a simbolizonte dhe konkretizonte se nuk mund ta lidhim çdo gjë me parlamentin kur ai kishte përcjellë një mesazh. Atëherë, unë mendoj që kjo është një agjendë sepse ne po ishim në kulmin e debatit. Domethënë kanceri i gjirit unë gjykoj që nuk mbrohet në këtë lloj forme dhe duhet mbrojt në spital, aty ku ndodhin sfidat më të mëdha. Së dyti ishte momenti kur u hodh
kur u bë kjo mbivendosje. Po? Momenti ishte muaj nëntor, do më thënë muaj tetor është praktikisht muaj i sensibilizimit për gratë ndaj kancerit. Unë e di që në Shqipëria nuk punon si orë zviceriane dhe e di shumë mirë dhe justifikimin që dha pala tjetër që shiko se ne shumë projektin, po kishte i qik vonese tjere, po kur kemi parasysh njerëzit që kanë bë projekt, janë njerëz gjithë qeverisë. E cila me sa diu ka pa ditë më duket edhe për deformim të ides dhe shpifje dhe në fakt tu është ajo një palën tuaj me sa kuptoj, sot dëgjova. Ne si jemi palë, unë jam individ i lirë, unë e dhe menimin tim kudo. Lutëm, duhet dëgjoj dhe mendimin që ndani, ju lutëm. Jo, një sekund. Unë mendoj që ja arriti qëllimit, sepse arti, do më thënë, e bëri provokacionin e vetë, nëse është artë. Tani, arti provokim është gjithmonë, tani. Po pra, ja arriti, por në nëse këta do të kishin seriozisht, se unë di që ka shumë shoqata këtyre grave që vendosin vetëm fjongo këtu, marrin nga 600.000 euro projekte dhe vendosin vetëm fjongo dhe nuk përballen me kancerin, ashtu si duhet më përball. Te onkologjiku ku ka nevojë për çështje ilaçesh. Vetëm Osman Stafën kam paun, me të thonë drejtën, këto si kam pa në herë atje. Po edhe unë vetëm atë kam për këtë çështje. Po, edhe unë vetëm atë kam parë. Kështu që tani, duke e panë të këndvështrim çështjen, unë mendoj që kjo ishte i lloj propagande boshe që donte me na sfidu neve në raport me burrin dhe gruan dhe me 27.000 gjinit që këta, do më thënë, dunë me fut në liqë. Ka që frikshme? Unë e shofë edhe unë, e shofë 4 ngjashmëri mes debatit për ligjin për barazinë gjinore dhe këti instalacione. E para është në paqartësinë që komunikon. Paqartësi kishte ligji, si tush në versionin më të mirë ti kishte terma të paqartë, si të bëjmë artistë që ta kuptojmë, ta zbërthejmë, ta shpjegojmë ta? Më leti vetëm t'i parashtroj këto 4 ngjashmërit. Dhe të ky instalacion, përderisa ka keq interpretime, pra si pas autorit është keq interpretuar, do të thotë që është keq interpretuar nga momenti që thot autori këtë nuk e diskutoj. Po, dakord, po pra ka paqartësi vetëm as mozaiku real e ka arritur qëllimin e tij për një socializëm suksesshëm, as ky instalacion nuk e arrit 100% qëllimin për shërimin 100% kam. Paqartësia është çështja e parë. Por fal jush, kjo në fakt po ngrihet zëri për diçka. Dhe kjo është pozitive, debati është. Ja, ky është ngjashmëria e dytë. Artistja nuk ka pse shqetësohet më shumë. Vetëm ti parashtroj. Kërkoj shumë ndet. Ngjashmëria e dytë është në këtë që për tjetër niset, për tjetër bitiset. Për tjetër niset ideja e ligjit për të arritur barazinë gjinore, për tjetër bitiset sepse kamuflon ideologji brenda. Dhe ky është nisur si tush për të sjell, për të përmirësuar, për të ndihmuar gratë që vuajnë nga kanceri i gjirit dhe në fakt është fokusuar se mund të bëjmë pyetjen, si përmirësohet kushtet e kurimit me këtë. Me asnjë gjë, pra a shtohen shtretërit e onkologjiku? Jo. A rriten barnat, mungojnë 46%. Ideja nuk ishte për të kuruar sëmundjen. Ideja është që ka plot njerëz që humbin jetën kot. Po dakord, po pra ndërgjegjësimi në këtë rast, pra kujdesi për veten. A arrin qëllimin? Nuk e arrin për mendimin tim, sepse është fokusuar. Jo, sepse problemi më i madh sot tek ky kancer është që njerëzit nuk e marrin konsiderat. Ky është problemi dhe e vën atje kur janë keq. Po debati tani po fokusohet se për trashëgiminë kulturore, çfarë është arti, po është vendosur, pra nuk e arrin. Tjetra që po shohun, ngjashmëria tjetër shohun është imponimi, ashtu si tek ligji i barazinë gjinore është një imponim mbi shumicën dhe këtu është një imponim mbi si e kupton shumica artin, dhe fundit është subjektiviteti relativist. Aty kamuflohet vetë identifikimi i gjinis, dhe këtu shumica nuk e pranojnë artin dhe të mbetet që vetëm artisti thotë e them unë që është art, prandaj duhet pranuar si art. A nuk kanë rrugë të tjera artistët shqiptar që të përcjellin mesazhe? Mungojnë rrugët e tjera? Rrugë kanë qindra, kjo është një rrugë e suksesshme, por si çdo lloj ekshibicionizmi ekstrem nga të dyja palët arriti të deformoj me sukses kauzën e plot. Unë jam pro artit, pro shpreh... Je pro artit që kuptohet, apo pro artit që keq kuptohet? Shiko... Arti në gjithë botën keq kuptohet tani që ta kuptojnë se... Se kemi fajin në është një formë arti e veçantë që dëshirojnë që keq kuptohet. Arti shokut quhet. Arti nuk është një turm. Në momentin që diskutohet, atëherë jemi të suksesshëm në fakt për vërtet. Çështja është se ky është niveli më i lartë artistik që pas kërkemi pretenduar ne të arrijmë në Shqipëri? Do më lësh vetëm 30 sekonda. Do të lë patjetër. Të gjitha veprat, pra që ne i quajmë site specific, që janë krijuar
gjatë kohërave të ndryshme, nga momenti që nuk ka vandalizëm, arti postmodern e lejon ndërhyrje mbi to, pa e deformuar, por duke vën aktin e një, si me thënë, artisti, i cili mund të jetë emergjent, si që është rasti konkret, pavarësisht kauzës, pra nuk është se ka ndonjë vandalizëm. Duke vlerësuar Tani jo, të lutem, kam vetëm një pyetje. A ndërhyn ti dot për shembull në Paris ose nuk e di në këto mozaikët shekullor, a mund të ndërhysh ti kushdo qofsh? Ka shembuj të tillë përveç Francës një postmoderniste mbi artin. Është një qasje një postmoderniste dhe vërtet ndërhyet, por a duhet Gjermani, në Poloni, në Itali, konkretisht në Rom, Firenze dhe Venecie ka pas raste të ngjashme, domethënë, për të çuar mesazh, sepse çfarë bën arti bashkëkohor përcjell mesazh, nxit debat. Në moment që nuk nxit debat, atëherë nuk ka art aty. Arti ka vdekur. Konkretisht, arti ka në moment që nuk nxit debat, arti ka vdekur sepse debati nga që debat jemi sot këtu, ajo simbolik paraqet shumë. Aty është gruaja me xhublet. Më trego kush e bukur, ajo është mesazh sensibilizues. Aty nuk është bukur, aty është një mesazh që paraqet sepse ajo gruaja e qethur aty është në kushtet e një diagnostikimi me kancerin e gjirit dhe është në momentin e trajtimit me kimioterapi. Dhe në rast është simbolikën kemi në lagje e shohim, ne duhet arti duhet të marrim të bukurën. Arti postmodern ka zhveshur, ka hequr të bukurën dhe kriteri vetëm është funksioni. Ose ka ndryshuar hierarkinë. Funksion e bukura nuk e di ku është. Duhet e bukura dhe pastaj funksioni. Ky është problemi. Aty ta thash, ai imazh paraqet, domethënë, një nga periudhat më të vështira të gruas që trajtohet me kimioterapi dhe është një nga momentet ku shpeshherë nxiten dhe ato kundërshtuan me që hequr dhe pushka tani se ajo pushka aty tregon që unë këtë luftë po e fitoj me pushkë, se këtu s'ka ilaçe, po ta përkthejmë ne, unë si gazetare për shembull dhe kulturës që kam qenë, po të bëj një zbërthim propagandistike ishte tabloja, pastaj ajo par propagandës. Pra, po flet jashtëzakonisht mirë studiusi, ne kemi mbaruar Institutin e Lartë të Arteve të bukura. E bukura sot, çuditërisht, është provokimi, e bukura sot është ajo gjëja që ne dim që na bën mbi kapele. Po filozofia e asaj foto kush është? Ai foto fatkeqësisht, po më duket se foto fatkeqësisht. Filozofia që kupton ti nga ajo foto tani. Nëse janë hequr flokët, hiqet edhe pushkën. Një kolegu jon, edhe vendos një mesazh domethënës në dorë. Mund të më dëgjosh një sekond, një kolegu jon, sepse ne bëm debat në universitet. Një kolegu jon tha një gjë të jashtëzakonshme. Tjetër për atë punë, tha do të jeni më sensibilizuar për smundjen e zorrës trash. Kanceri prostatës. Për kancer e prostatës. Madje, sa i përket... Si do të bësh një sensibilizim atë? Jo, për kancerin e prostatës është kollaj fare. Iqin i brekët në një burri aty dhe mbaron punë për 2 minuta. Ajo është artë. Është artë dhe për mua po. Edhe këte kemi menduar të së. Dhe kemi diskutuar. Diskutimi që mbyll ishte në rast se do kthehemi përsëri në komunizëm, të gjithë miliarderët do bëhen sekretar partie. Ja, gati ata. Të bëj pyetje se më the pak më herët që ju ka pa ditë. Po, e dëgjova në një... Ti je artist. Unë vi dhe shoh veprën tënde, më fal pra, shoh veprën ta, unë jap opinione, unë jam gazetar dhe kam drejtën e Zotit për me dhënë opinion si du unë për këtë çështje, më fal pra. Jo, edhe herë. Unë vi dhe shoh veprën tate. Dhe të them, ora ky Elidona Lidia pas ka fut kot fare kësaj normal. Do më qosh në gjyqë për këtë? E para njerë që do të kuptojmë... Ska për ta thënë për Elidonin, e para. Jo, po kjo është shumë e rëndësishme, se këtu po mundohet me u kontrolu fjalla, pra, e kupton, është i problem më i madh kjo. Pra ti, jam gjyqë me Rion Belimin. Shusho, ata, ideja e sa ishte që, ideja ishte këtu, që thanë, kanë bërë një travestit, dhe kjo ishte ideja, po jo se... Jo, kështu tha. Të t'jap një përgjigje, unë sigurisht do t'jem më ndjeshëm se të gjithë ju, sepse kam 150 vepra publik. Pra kam lyer gjithë pallatet e Tiranës dhe kam dëgjuar të gjithë idiotësit. Pra po përgjigjem me agresivitet. Pra unë do të thosha që më falë, po këto që thua janë vetëse një idiotësi dhe do t'a përballoj këtë moment. Por, ka pas një rast që kam qenë i angazhuar i gjithi me mishë me shpirt për të kontribuar, sepse dhe buxhetet kanë qenë të mëshme, shumë të pakta. Dhe ka qenë një deformim i tillë me një nga muralet që bënte Case McLean me bashkë me gruan e tij, familjar i jashtëzakonshëm dhe një kritikë e artit
pra aty unë nuk duhet të toleroja, shumë e njohur që më duket se ka të njëjtin problem për hir të vërtetës tani me smundjen dhe lufton, me një, nuk e di, me një acarim dhe një nxitim të jashtëzakonshëm, tha, unë shoh një pedofili këtu, dhe ishte koncepti që ai pallat ishte qarë nga tërmeti dhe piktori e solli si një rozaf postmoderne, pra dora e nënës dilte nga rënojat dhe, si me thënë, rëmbente vajzën. Dhe ajo i bënde përshtypje dora që rëmbente pikërisht tek gjoksi, që ishte kaq protektive dhe autori e shpjegon të kështu. Dhe ai sigurisht e mbylli duke u zbritur nga Vinci dhe unë nuk merrem me thashë theme se unë ndërhyra duke thënë që thojnë të luke bëjnë qime me boj, që aty dhe modeli nëna ishte shumë e njohur, ajo Skyla. Tani të lutem, lëri këto histori tani, kemi kaq para të tepër tani që të harxojmë, të lyhem, të pastrojmë, të restaurojmë, kur këtu kultura lëgon, po jo, të lutem, bëja këtu më përgjigj mua. Jo, s'bëj prokurore, bëj gazetare, ky është prokurori. Dhe mos investigoni asnjëherë për artin, por te pricat e tua janë pasuri për mua dhe për popullin shqiptar. Po të bëj një pyetje, kaq para të tepërta, jo nuk është kjo përgjigje. Te pricat e juaja janë pasuri për kombin dhe një pyetje kam unë, kjo Ministria Kulturës ku është? Po pra pikërisht atë po thoja. Si ka mundësi që jepet lekë? Kaq lekë të tepërta. Ajo mund ta bëj instalacionin ku do, mund ta bëj anash, mund ta bëj te onkologjiku. Besoj do i kishte i far vlerë, po unë jam askushi për mi dhënë mend. Ne po japim opinionet tona, më fal. Instalacioni ka prodhuar një vepër shtesë e cila do të shtektojë me radhën e vet, materialet që ka përdorur janë të ashpra, që do thotë që ajo do ta vendosë. A di çfarë pashun të mirë nga kjo Elidon? Efikase. Jo, unë se shoh hiç efikase. Unë pash të mirë që pati reagim nga qytetarët për këtë histori. Pra nervi shqiptarit nuk ka vdek akoma. Provokacione që do bëjnë këta dhe nesër do na futen nëpër shkolla ne. Me i thonë fëmijëve tanë që ke lind trupin e gabuar. Edhe ky që dilte dikur. Nuk është e vërtetë. Jo, po ta them unë, se kjo është pjesë e agjendës. Pra, këta shoqatat e këtyre që marrin lek dhe unë mendoj që prokuroria duhet nis një audit të tmerrshëm tani, për mi pakta se ku i marrin paret. Se këta me këtë ligjin që kanë bërë tani do na shkojnë nëpër shkolla dhe do ju thonë fëmijëve tanë ke lind trupin e gabuar. Besoj se e keni pa dëshminë tronditse të 14 vjeçares. Po para shkollës. Jo, edhe ajo. Pastaj hidhemi aty. Jo, një sekond, sepse po na ndrojnë gjinit fëmijët. Ke raste trondice 14 vjeçare, ishim në emision bashkë me zotnin këtu, ku tha që kanë thonë tha ke lind trupin e gabuar. Mi kishin bola vash truri. Pra këta janë të njëjtët, sepse unë çuditem, janë të njëjtët njerëz që marrin në mbrojtje këtë pikërisht të vepër. Ta vazhdoj këtu ku e la Auloni. Ta vazhdoj këtu ku e la Auloni. Ne bashkëvim të dy nga shoqëria civile dhe shpesh herë kemi pasur tematika shumë ndryshme. Jo, s'është njëjta temë, sepse ne po flasim për një çështje shumë sociale, siç është rasti sociale është dhe kjo. Rasti konkret dhe këto vepra vendosen. Ata i morën fëmijën e Elon Muskut, jo ne. E kuptoni? Këto lloj vepra janë disa, duke filluar që nga bankat niveleve dyta deri në Ministria dhe banka niveleve dyta. Po këto lloj Ministria ka dhënë lek për këtë? Këto lloj vepra vendosen nëpër anëtarët dhe mjediset tilla për të tërhequr skandalet e onkologjiku, e keni dëgjuar? Ministria ka kuptim që ministria të ketë lek për këtë gjë kur atje. Jo, sepse aty është një bashkëpunim, mos e ngatroj gjë, aty është një bashkëpunim. Sepse jemi tek me drejtë. Në shpinën e Varit flitur litar. Para një muaji më mbaroi kemioterapinë. Ai është litari. Dhe me korreksi dhe për herë të dytë. Dhe u them sinqerisht, është Elidon, ai është litari. Mos i ne kemi një shoqëri që nuk është ndërgjegjësuar. Ai është litari tani, çfarë po thua tani në shtëpi? Ai është litari. Është një shoqëri e cila nuk shkon për të bërë një shkon të bëjë një check-up për rastin e tij. Po buxheti i shtetit është Jo, ti hedh për vepra arti tamam, por ne këtë po themi, të bëj art tamam, jo nga këtë. Çfarë këto? Prandaj janë të ndarë instanca shtetërore, domethënë një instancë është e fokusuar për pjesën e kulturës, njëra është për arsimin, njëra është për shëndetësinë. Patjetër, sepse të gjithë për të hetuar te onkologjiku, nxori që Ministria e Shëndetësisë ose në rastin e onkologjikut është i nënfinancuar, që do të thotë ata kishin bërë një investigim ose kishin bërë një hetim, edhe i kishin dhënë ato pikat ku ata dunin të ndryshonin, e bën përsëri, thasin që nuk kishte ndryshuar. Pra, kur je i nënfinancuar
në një, atër që mund t'ja marrësh një ministrie, me që pas ka lek, mund t'ja qosh, sepse po flasë, ajo që është hipokrizia kështu, po bëhet fjalë për të njëjtën që, pra ti do të luftosh kancerin e gjirit për mes kësaj. Po si mund t'a lësh pa ilaçe, si mund t'a lësh pa shtretër? Një sekund, ti e pa galeri kombëtare o burë një fleta kombë. Po atëherë bëjmë galeri kombëtare, nuk kemi me këtë. Këto zhurmat, e di që am problemi me autore. Edhe unë sot kam bërë një performansë që dukem si majtë po flasi djathë. A këpëton, ega se kam bërë sepse vetëm gomari është gomar në këtë vend. A i polici vishet si partizan, si diversaj, e dini vetë historit. Po kjo është si tush ta pranosh me pesimizm, ta pranosh me fatalizm, e thua këshu e kemi, po nuk është, ne po themi të denoncojmë një lloj hipokrizie. Tani të bjem dakord me një gjë. Të mos dohet një gjë e tillë. Të bjem dakord me një gjë. Po ku ishit ju në konkurset që janë bërë pikërisht për institucione kaq të rëndësishme? Dhe as e dini fare, konkurset të cilat unë mështar Gërmazi duke marrë pjesë, dhe s'është paraqitur fare fituesi. Do më thënë, ku unë kam gërthit për këtë punë në të gjitha dhe në qofë se ka një të mirë, sot është sinqerisht që flasim dhe ne. Në qofë se ka një të keqe, sot që juve ju mbyllet goja shumë kollaj për balë, dhe më falë mos ma merë ti personalisht. Pra ajo shoqëria civile e ka mbyllur gojën jashtëzakonisht shumë kollaj. Dhe ka të paktën shumë vite që është bërë një lëmsh i vërtet që nuk po kuptohet se kush po na drejton. Shoqëri civile, drejtor Rama, duket se kur çdo gjë që them unë është tendencioze për çështje. Janë shoqatat më të korruptuara në Shqipëri. Janë fare të qarta. Unë po ju them Bienali Akurelit që ne organizuam, nga Ministria ka marrë 700.000 lekë me 400 artistë. Nuk e di sa ka marrë. Çfarë kjo arritje? Po këtë pra themi. Nuk e di. Po s'ka lidhje kjo është, shiko. Po ka lidhje, vëlla ti the s'ka galeri artesh. Hajde bëjmë galerinë e arteve, ta ngrejmë zonën. Duke u bërë. Po mirë pra s'ka i gjë tjetër. Po flasim për artin dhe shumë muhabeti te fonde aty kaq mori ky çka e kupton ku jemi. Nuk duhet të kuptojmë a është art, a pranojmë apo jo. Ma kupton çfarë po them. Nga momenti që nuk ka tempull kryesor të artit Pinakoteka, do me dhenë art sajt specifik që do thot instalacionet do lullzojnë. Këte e kam thëmë para shumë vitesh, sepse duhet prodhuar art. Në momenti që o teatri dhe opera e baleti po restauroj, Zana Qela i qoj në shesh instrumentistet dhe këngëtarët e cilët ktheheshin të gjithë të ftorë. Dhe unë me që kam qenë në bord, i bëra këtë pyetje. Sigurisht që duke qenë se shkon pranë njerëzve, njerëzit sigurisht të prekin, të frejnë. Po ju duhet jeni në pararoj edhe në këtë emision, shfrytëzoni edhe çështja është që ne do të botën dhe do të kuptojmë një gjë, që janë shumë të suksesshëm në atë që bëjnë. Isha safërmi në Kuala Lumpur, i njëjti koncept. Se kur e kisha marrë artin kontemporan, i cili rrezikon të bëhet siç ka qenë socrealizmi, po bëhet dhe ky art. Elidon, të bjem dakord me Aulonin e me të gjithë. A duhet bëhet një fushatë e madhe kombëtare në Shqipëri që po e them shprehimisht, ju mbase se dini teknikisht, po për dy pare spec humbin jetën njerëzit, e kuptoni këtë gjë? Dhe duhet bërë një fushatë që ti shkosh çdo njeriu në shtëpi e ti thosh, o vlla, tundu, se për një kujdes që fillon nga vetë kontrolli, që gjë më e thjeshtë e botës, është shumë e thjeshtë. Është gjëna në kohën e sotme të vdesi një grua nga kanceri i gjirit, e kupton? Se është gjithë teknologjia për ta shpëtuar. Tani, në raport me nevojën për të arxuar me miliona euro për këtë. Dhe me këtë, unë mendoj që është një... Po jo, unë mendoj që kjo... Ore, ti me 5 lekë të kësaj, sa do të ketë arxuar, e mori vesh gjithë Shqipëria. E mori vesh gjithë Shqipëria. Servisin e makinës, fute dhe atë servisin... Ore, jam dakord 100%. Ore, ka fola Auloni sa ka plasë për të, unë po them, jam dakord me ty. Ne po flasim tani, jo thjesht për mënyrën si përdorim parat ata, se s'është kjo tema. Tema është kështu. Kemi një vepër që godet. Për mirë apo për keq, ti vetë ashu dhe kaq mbaroj loja. Jemi super okay në të mes. Si statuja Nën Terezës në Rinas. Çfarë vlerë artistike do ketë ajo pas ca kohë, se arti është një gjë që është kur është e bukur, ajo mbetet. Për çfarë do t'i kthehemi në kësaj
pas 10-15 vitesh. Nëse ka një pikturë zotria këtu ne do të themi ta admirojmë edhe pas 50 vitesh. Shumë vende të Europës që mundojmë të gjejmë teknikat. Nuk kam gjë, Marioni është në drejtën e vet për ta mbrojtur çfarë. Ne më ta bëjmë edhe Skënderbeun si futbollistat e re dhe do bëhemi bashkëkohor. Po jo Skënderbeun, ai dakord ti ta bëjmë si futbollist. Jo, fare, nuk jam dakord. Po ashtu po them atë. Jam vetëm një pyetje kam. Si ka mundësi që të gjithë ta që janë përballë nesh, pra ne jemi konservator, kemi mbrojt dum familjen, kemi mbrojmë familjen. M'fal. Në një moment është mbuluar Skënderbeu. M'fal, një sekond. Shumë e rënd, shumë e rënd. Po më ka qenë. Tani ja po të them diçka vetëm këtë pyetje ka mund dhe po u përgjigjet jam rregull. Domethënë ne jemi konservator, jemi pro familjes, po bëjmë këto protesta, do shkojmë gjykatë kushtetuese kundër ligjit. Tani e gjithë pjesa që është kundër nesh, pra kundër kauzës tonë, po mbrojnë pikërisht të vepër. Prandaj thashun unë vura në dyshim, këta njerëz që i kisha përballë të ligji familjes. Një sekond. Nuk ka lidhje sepse ajo është ty, Marion, nuk ka lidhje. Ta them me sinqeritet. Shumë aktivitete kemi jemi. Prandaj po them, edhe ajo identifikon ora këta që dhe ajo është imazhi i femrë, e një femre që gjendet në një familje. Pro familjes dhe bashkë kemi qenë dhe kemi luftuar. Dhe vazhdoj të jem dhe s'kam se si të jem ndryshe. Pra, por nuk mendoj që kjo vepër mund të kategorizohet si një vepër kundër familjes. Jo, po është sepse aty është s'ka fare ajo kundër familjes fare. Ne jemi një deduksion logjik. Njerëzit që kisha përballë, shqiptarët janë bërë të gjithë, shqiptarët janë bërë të gjithë që në fillim, po Aulon, ti e besoj bie dakord, që pa e marrë vesh se çka ka ndodhur, fillojnë të shajnë me rob shtëpie. Po pyet njëherë çka ka ndodhur. E kupton? Pra unë jam dakord, do të shaj, do të hapësh gojën, dalësh shkum nga goja dil. Jo, se ka, unë s'po them që ka sharë ndonjë na ju, por unë po them që reagimi në rrjetet sociale ka qenë sikur i preku na mbrapa në njëri vëlla. Do të thotë që ishte pa qartë, unë e thash në fillim, kjo pa qartë. Arti është ambig. Arti nuk është për gjithë. Arti është për gjithë, po nuk është për gjithë, në një studio do vetëm ca kritikë. Ajo është ideja po bën shesh për të rriqur vëmendjen. Dhe kjo që bëhet kudo. E kisha një foto që pasuron jo po mos thuaj se autorin e ka ndjekur. Ka thënë autoria njerëzit nuk e kuptojnë që shqiptarët janë kundër grave, kundër nënave, kundër motave. Po kush është kundër grave, kundër nënave? Ishte momenti. Jam dakord që ishte momenti që do ta uloj. Ti thuaj, ma vjen keq, ishte momenti kundër nënave. Thuaj, ma vjen keq që bëra konkluzioni është qartë. E pat futuni më afër, shiheni tredimensionalisht, pyesni pastaj bëheni kaos. Sepse një kaos, si ta shihim tredimensionalisht, sepse ajo një familje ka. Do të jetë një agjendë, do kalojnë atë. Do hyjmë me helikopter tani apo do hyjmë ke kulla ngjitur aty. Një googullim është. Ndërkohë sot kjo është hequr, sot mes ditës. Ishte vetëm për 10 ditë. Okej, mesazhi nuk do të shohim veprat e artit si rrezik, por si reflektim. Sepse realisht reflekton, se ajo është ajo që ne thamë. Aty ku do të fshihet kultura si i bëhet? Gjo, arti përcjell çdollë. Se është edhe ai ky rrezik që Auloni. Arti përcjell çdollë fenomeni. Nuk e përmendën, por është kjo fshirja e kulturës, e thanë? Po mirë, patjetër, arti përcjell shumë mesazhe ndryshme. Mesazhi në rastin konkret ishte për atë që diskutuam. Po, unë vazhdoj të mendoj që kjo është pjesë e agjendës dhe këto provokacione ne do t'i kemi tani e tutje edhe më tej. Ajo që më shqetëson mua është fjala e lirë. Pra këta thonë, në rast se ti ke kritika për artin që bëj unë do të çoj në gjykatë. Unë kam një 30 çështje në gjykatë, jam dhe Merion Velin tani për shpifje, unë mirë se të vim, se i përballoj vetë, domethënë, pra nëse këta duan t'i mbyllin gojën njerëzve, harrojeni këtë se ligji agitacion propagandës në eni 55 ka vdek me kohë. Po, profesor? Unë jam pro artit, gjithë shpjegimet që janë artistë, që jep artisti, mendoj se janë ezauruse. Ti si do e kishe bërë atë, ti vetë? E shpjegova pra, unë do të pikturoja me akuarel për ta sensibilizuar. E kam bërë njëherë këtë vepër, para shumë vitesh, e kam ekspozuar në Shkodër, e quaj kemioterapi, ku sigurisht që kisha një porosit të një grye shumë të bukur, e cila kishte një eksperiencë posi i me më në 2017, i hoqja flokët me guximin tim, ekspozova veprën, dhe sigurisht që ajo nuk donte ta shikonte veten ashtu, nuk e bleu një koleksionist tjetër. Sensibilizimi mendoj brenda mureve është tjetër gjë, sensibilizimi jashtë mureve është tjetër gjë. Ka organe përkatëse, japin le
nga momenti që e kanë diskutuar këtë gjë, mendoj se jemi super okej. Mua nuk më dhimë se të ajo që ndodhë me Mozaiku nuk përfaqëson në një artë shumë të veçantë ose të mirë, përfaqëson një periudhë të errët të shoqërisë shqiptare, është një artë komunist, ta themi. Nuk përfaqësohet të gjithë shka, por është për të mbrojtur, sepse çdo gjë që ka kaluar është pjesë e trashëgimisë tonë, në këtë kuptim. Por, unë them që kjo që ndodhë mbi të, nuk përfaqëson në një artë të bukur, unë them të ruajmë artin, të inkurajojmë artin, por të inkurajojmë artin e së bukurës, jo artin e funksionit që nuk do t'i kthehemi më vonë. Erja? Po, unë doja të thoja për ata njerëz që kanë probleme estetike në trupin e tyre, mund t'i drejtojnë klinikës Kate, në klinikat më të mira. Doktor Skerdi do e kishte bërë më mirë. Doktor Skerdi do ta kishte bërë më mirë, kuptohet. Po për çdo rast, t'i drejtojnë klinikës Kate. Gjithashtu dua të them edhe diçka tjetër shumë të rëndësishme për Unionet Western Union, sepse është një kompani që është kurdo pranesh, është një kompani që prej 30 vjetësh ka bashkuar shqiptarët, gati 750 pika kudo në Shqipëri, që i bashkojnë shqiptarët, kështu që t'i drejtojnë sa më shpesh kësaj agjencie. Sepse Unionet, Western Union, është kudo dhe kurdo pranush. Dhe sa herë që ju vjen për të sharë, kafshoni vetëm pak buzën njerë, dhe mos po jam duke sharë kotë, se edhe shara ka kuptim për mendimin tim. Mos e argjoni të sharën kotë, se e shumë e rëndësishme. Mirë, unë them të shkojmë pak në publicitet dhe me njëherë do takojmë i bashkë në akuz, kush do t'jetë akuzatori, Vallë?